Pas rreth 2 javësh që kishte pasur një defekt teknik, rezonanca magnetike në QSUT është kthyer në funksion të plot për t'u ofruar shërbim pacientëve. Kemi filluar normalitetin, domethënë kemi filluar që bëhemi ekzaminimet të vazhdueshme në rutinë që kemi të përditshme, ngarkesën e përditshme të punës dhe jemi në gjendje pune, domethënë pas një anomalie që ishte prej rreth 2 javësh. Pacientët që kanë patur nevojë për këtë shërbim e kanë marrë atë pranë rezonancës tek Spitali Neurologjik apo në spitalet rajonale të vendit. Me pak mbi ngarkesë, por që është menaxhuar shumë mirë dhe nga stafi i neuroradiologjisë, domethënë që është tek Spitali 5. Rezonanca ka dhe në qytetet e tjera dhe ato shpërndahen domethënë sipas vendodhjes të pacientit, ku është rezonanca e Korçës, Elbasanit, Vlorës, e Durrësit. Bazuar në planifikimet e përcaktuara nga sistemi, tek rezonanca magnetike e qendrës spitalore universitare Nën Tereza kryen mesatarisht deri në 26 ekzaminime në ditë. Ne në ditë nga sistemi kemi rreth 20 rezonanca të planifikuara dhe pastaj janë dhe rezonancat e pavioneve që mund të shkojnë 5-6 rezonanca në ditë nga pavione sipas kërkesave dhe diagnostikimit që duhet për pacientin. Tashmë prej disa javësh edhe urgjenca re në QSUT i është kthyer normalitetit me kapacitet të plot për pacientët pas problemeve që ndodhen nga zjarri në shkurt të këtij viti.